Shqiponia Zotri, mirë se keni ardhë në manifestimin e organizuar për nder të ditës së çlirimit të Drenasit. Programin festiv për nder të ditës së çlirimit, si zakonisht e fillojmë me më të vegjlit, me ata të cilët janë shpresa dhe ardhmëria jonë. Shkolla e Vallëzimit Panajot Kanaçi nga Drenasi do të hapin këtë program festiv me valle me motive veriore, koreografia nga Robert Nuha. I presim voglushet me Eduard Prokitje. Faleminderit. Më të veçanta, sikur kjo e sotit, dita e çlirimit të Drenasit, për të cilën edhe jemi mbledhur në këtë manifestim të organizuar nga Komuna e Drenasit në vazhdim. Paraqitet ansambli i të rinjeve Shot Galica nga Drenasi me dy valle dhe disa këngë me melodi instrumentale me solistët Plumgashi, Kosovare Sylaj, Samir Krasniqi dhe Mimoza Zymeri. Në udhëheqjen artistike të Shaqir Hasit dhe në koreografin e Mentor Gjekaj. I presim Eduard Prokitje.
Thank you.